nxori nga pushteti i errësirës dhe na çoi në mbretërinë e birit të tij të dashur. Që i vogël mësoi të jetojë me dhimbjen dhe brengën, por kur njohu të vërtetën, ai fitoi lirinë dhe çlirimin e kërkuar. I ftuari sot na tregon se si u mboll në shpirtin dhe mendjen e tij, gëzimi i Perëndisë, që vlen më shumë se një thesar. E quajmë Dosti, pastor i kishës ungjillore Rruga e Paqes në Lushje. Jam i martuar me Tatjana Dostin edhe kemi 2 fëmijë, që nga viti 2012 ne jemi gjyshër, kemi një nip edhe një mbes që i dua shumë. Kur kthehemi mbrapa dhe mendojmë për fëmijërinë, fëmijëria ime ka qenë shumë e vështirë. Kur them e vështirë, nuk ka qenë si gjithë fëmijët e tjerë, sepse prindërit e mi, kur unë kam qenë 3 vjeç, janë divorcuar. Jeta ime kanë qenë e shpërndarë, sepse me njerë mbas divorcit, do moshën 3 vjeçare, isha në kujdesarinë e babait tim. Unë kam lëvizur në disa njerëz të ndryshëm, kam qenë ke xhaxhaj, kam qenë ke halla, kemi lëvizur deri në moshën 6 vjeçare, kur pasaj jam stabilizuar me baban. Pavarësisht që unë kam pasur njerëz tjerë që janë kujdesur për mua, ngrohtësia ose ledhatimi i nënës, ose përkëdhelja e nënës, ose mësimi direkt i nënës, mua më ka munguar. Edhe kjo e bëri fëmijërinë time shumë të vështirë dhe nganjëherë të ashpër për veten time. Edhe gjithmonë mund të shikoja fëmijët e tjerë se si gëzoheshin me prindërit e tyre, si gëzoheshin me nënën e tyre. Më merrte malli të dëgjoja të keqë nëna, të bëfshë nëna, si ne kanë nëna tona. Edhe kjo e çoi natyrën time pak në veçanti ose si them pak të mbyllur në vetvete. Unë asnjëherë nuk i kam gjykuar prindërit e mi, të dy. Por atë që unë kam parë në jetën time, ka qenë që mbas divorcit, secili krijoi familjen e vet. Gjithsesi kjo nuk e ka plotësuar asnjëherë atë që mua më mungonte. Gjithmonë ka qenë një diçka e fshehur rreth nënës time, megjithëse për shumë kohë unë nuk kisha lajme nga nëna, nëse jetonte ose nuk jetonte. Një mungesë plotë e prezencës së nënës. Për çfarë arsye? Babai nuk ka dashur asnjëherë që unë të takoja nënën, edhe në martesa e saj bëri që të mos lejoj edhe ajo të takonte fëmijët e saj. Kështu që unë kam qenë gjithmonë ndërmjet dy njerëzve që përpiqeshin që të mos kishim kontakte me njëri tjetrin, të mos takonim, sepse besoj ka qenë ndjenja e ofendimit ose ndjenja e mos respektit. Pra ka qenë një diçka pezull brenda, e cila nuk më lejonte mua të bëja asnjë lloj veprimi. Por kjo ka qenë një luftë shpirtërore e brendshme dhe një vakum, të cilën unë besoj që ka ndikuar jashtëzakonisht në jetën time. Kujtohet shumë që ulesha qaja dhe thosha që pse unë nuk e kam këtë, pse unë nuk e kam këtë, edhe gjithmonë si fëmijë krahasoja me mënyrën se si prindit e tjerë ose fëmijët e tjerë gjenin vetveten tek nëna, ndërsa unë nuk e gjeja dot asnjëherë. Edhe nëse kërkoja diçka, unë isha pak si i privuar. Dhe nuk fajsoj njerëkën, por që ishte ana ime shpirtërore, që nuk kisha vetvetja si fëmijë. Në moshën adoleshente, kam qenë gjithmonë në kërkim të diçkaje, duke qenë një njeri i heshtur në vetvete, gjithmonë kam qenë në mendime për të krijuar diçka më vete, edhe tashmë them që ndoshta atëherë nuk e njehja Zotin, por ishte diçka që më mbushte mua dhe komunikoja. Sot unë e them shumë qartë që ka qenë Zoti i cili unë komunikoja. I rritur në një situatë të tillë, në turbullira të tilla, mendimesh, ndjenjash, a krijonin këto pasiguri dhe frikë ndaj dëshirës për të patur familjen tënde, për të qenë një bashkëshort i suksesshëm, një baba i dashur? Është e vërtetë. Ndjenja e pasigurisë gjithmonë më ka shoqëruar. Patjetër unë shikoja një mundësi për jetën time të martohesha, edhe kjo ka qenë dhe arsyeja që unë jam martuar shumë shpejt. Bashkë me gruan time kanë qenë vetëm një djalë i ri 24 vjeçar, në kushtet që gjendesha i vetëm, edhe gjithmonë gjërat që përjetohej se vuaja ishin vetëm në vetvete, gjithmonë kam menduar që jetja e bashkëshortes time mund të më çonte në ndarjen e ndjenjave dhe dhimbjeve të mia dhe të përjetoja diçka tjetër dhe të mos isha një person i mbyllur dhe i vetëm, po të vazhdoja jetën. Edhe për këtë kam menduar gjithmonë që të martohesha. E njihja Tatjanën që e vogël, kemi lozur cingla
me Tatianën që topa gropsi. Cilat kanë qenë ato cilësi që e bën Tatianën të ishte veçantë, edhe personi që ti mendove se do të ishte si një melhem për dhimbjen tënde? Unë e njihja karakterin e saj, edhe ne kemi qenë shumë të lidhur bashkë, edhe gjithçka e kemi ndarë. Pra kuptoheshit shumë mirë. Ka qenë një mbështetëse shumë e devotshme për jetën time, edhe ajo më shtyti dhe më çoi drejt arritjes së synimeve të mia. Gjithmonë sa herë që binte biseda për nënën, njerëzit do të shmangeshin ose do të më jepnin mua të kuptonin që nëna jote nuk meritonte për ta gjetur ose për ta kërkuar. Edhe kjo ndjenjë ose ky presion nga ana e prindërve asnjëherë nuk më ka lejuar mua të bëja një hap për të kërkuar nënën. Arriti martesa që të krijonte në ty atë qetësinë shpirtërore, vetvlerësimin, përmbushjen që kërkoje. Gjeta njeriu tim të zemrës, e ne u bëm më shumë se burrë e grua. Njerëz që mund të ndanim të gjitha ndjenjat së bashku, edhe të vazhdonin të çanin jetën së bashku me shumë vështirësi, edhe shumë të lidhur me njëri tjetrin. Plotësoj gjithë bashllëkun që unë kisha, ndjesin i të qenit vetëm me lidhjen në martesë, ose në ndjenjën time ishte një mbushje e plot, me Tatianën dhe nuk ishim asnjë nuk na mungonte pasaj nda njëri tjetrit. Të qenit bashkëshort ishte një mbulim i një pjesë tjetër të jetës, po jo atë bashkëshort që unë kisha në jetë. Unë akoma vuaja, sepse akoma nuk e njihja nënën, në jetë time nuk e njihja fjalën mama, dhe më duke shumë e vështirë ta përdorja fjalën nën ose mama, nuk e kisha përjetuar. Ky bashkëllëk ngelej, akoma ngelej në zemrën time edhe ishte një pjesë e errët e pasbuluar akoma në shpirtin tim, pavarësisht martesës. Nga vetë profesioni im isha shumë i lidhur me elektronikën, edhe në atë kohë unë punoja në ushtri me radio, kanë qenë një shef i ndërlidhjes, si thoshim ne, edhe kisha shumë punë me radion, ndërsa punoja në ushtri me radio. Rastësisht në fund të viteve 89, në fillim të viteve 90, unë dëgjoj një emision në gjuhën shqipe nga Monte Carlo, i cili fliste për Perëndinë. Si një person i cili mund na jepte diçka, mund na shtonte diçka. Ndërsa mua akoma më mungonte diçka në jetën time ose në shpirtin tim. Edhe kur unë po dëgjoja këto emisione për Perëndinë, duke sigur diçka po plotësonte atë që mua më mungonte. Asnjëherë nuk isha besuar në Zotin, edhe nuk e dija se ç'ishte Zoti, sepse babai në familjen time nuk u diskutua ndonjë fjalë Zot, për shkak sepse babai ishte komunist. Thjesht shikoja disa shenja tek shokët e mi, tek miqtë e mi të cilin ishin me traditë krishterë, edhe i bënin këto siç ishin pashkët ose krishtlindjet, i bënin këto veste kuqe fshehur, edhe na jepnin në xhep fshehur, gjithçka ka qenë fshehur. Edhe kur unë fillova të dëgjoja radion, ishte fshehur. Kam qenë, si të thuash, një dëgjues sekret i Zotit, sepse kisha shumë frikë. Megjithatë unë dëgjoja vonë në darkë, edhe i regjistroja mesazhet për t'i dëgjuar përsëri të nesme. Përfitoj për Jezusin, i cili t'i jepte dashuri, i cili do të shpëtonte, i cili do të jepte një jetë tjetër nga ajo që e kishe. Kjo më bëri më shumë kurioz, edhe më shumë për të zbuluar kush është ky Perëndi, kush është ky Zot që t'i jep diçka që ty të mungon në shpirt. Unë ndjeja mungesë të nënës time, po kur ai thoshte që e jani tek unë, edhe unë do t'ju të shlodh, ishte një kërkesë e imja për të njohur Zotin, për të njohur këtë Perëndinë. Ndoshta e bëja me qejf fillimisht, pa ndonjë ide për të ardhmen, po isha një dëgjues i rregullt, regjistruesi mesazheve në kaset për t'i dëgjuar pak më vonë. I dëgjoja vazhdimisht edhe mbaja shënime, fillova të kërkoja më shumë Zotin, po plotësonte një bashllëk në jetën time, dashuria e Zotit, shpëtimtari. Sa herë që dëgjoja mesazhet, kuptoja që kush isha unë. Kuptoja që isha një njeri pa vlerë, megjithëse kisha shumë synime në jetë se çfarë do të arrija, por ndërsa dëgjoja që kush ishte Krishti dhe çfarë kishte bërë ai, e si mund të më shpëtonte, e si mund të më falte mëkatet, çdo ditë kuptoja që sa i pa vlerë isha pa personin e Krishtit. Edhe filloja, po mendoja që gjithë mendimet e mia ishin kot, nëse unë nuk do të përqendrohesha ke Krishti. Ai mund të më falte çdo gjë që unë kisha. Në zemrën time kishte urrëtie, në zemrën time kishte ndoshta edhe hakmarrje për njerëzit që më kishin dëmtuar. Po kur kuptoja që erdha ke Krishti, edhe ai mund të më jepte një jetë të re, edhe mund të më jepte urrëtie, mund të më jepte faljen. Zoti më bëri që unë të përulesha në gjunjë para tij dhe të pranoja. Edhe pashë zemra ime po zbutej,
zemra ime për fale. Unë nuk po arria që si isha një person të urreja baban tim, të urreja miqtë e mi që më kishin lënduar gjatë jetës, po mendoja ti doja më shumë. Kjo ishte ajo që unë gjilli më dhamë, ndërsa unë e dëgjoja, derisa erdhen atë pas 2-3 vjetësh ta pranoja Zotin si Zot dhe shpëtimtar. Më duke vetja shumë i fortë, po kur dëgjoja ungjillin, pash që isha një mëkatar, ndoshta më i keq se njerëz të tjerë, megjithëse kisha vuajtur dhe kisha grumbulluar shumë gjëra në shpirtin tim dhe ndoshta prisja ditë që të shpërtheja ose të hakmeresha ndaj tyre. Mendova më shumë për faljen, sepse Zoti po më mësonte që unë duhet të fal, sepse kisha nevojë vetë për falje. Dhe me ardhin e demokracisë, çfarë ndodhi? A erdhi një erë e re dhe në jetën tënde? Fillova të lexoja, fillova të kërkoja Biblën, edhe më shumë në aspektin për të shërbyer Zotit. Ne filluam me tanën së bashku të ndanim ungjillin. Bile unë aktivizova disa njerëz të tjerë, të cilët më ndihmonin mua për përkthimin e disa materialeve nga Bibla, sepse kisha shumë dëshirë. 2 shokët e mi, njëri në italisht dhe njëri në anglisht, më përkthenin mua materialet të cilat më vinin, edhe unë studioja ungjillin e Gjonit. Çfarë ishte diçka që të ka mrekulluar dhe të ka dhënë vërtet shpresë në atë që për shumë vite ka qenë dhimbja jote? Në hapat e mia të parë të besimin 2-3 vjet e para, një ndjenjë që unë se kisha përjetuar më para, ishte dashuria për të tjerë. Po i shikoja njerëz me një sy tjetër, edhe ajo më shumë personale ka qenë që ishte koha kur Zoti po më fliste gradualisht për të kërkuar atë që më mungonte në nënën time. Ndoshta mund ta shikoja dashurinë ke shumë njerëz, edhe ndoshta mund të jepja dashuri, po më mungonte diçka që ishte nëna ime. Pikërisht kjo kohë bëri që Zoti të më sillte mua më afër nënës, edhe për të mbuluar këtë ndjesi shpirtërore që kisha. Si të solli më afër nënës? Kam parë një vegim, sikur unë isha ulur me nënën time ballë për ballë në tavolinë, ajo qante në prezencë time edhe më thoshte, Berti, ku je? Edhe ne jemi kapur të dy për duar, se edhe kam krijuar imazhin e plotë si ishte, edhe kam qenë duke qarë në vegim, dhe ngrihem në mëngjes, edhe i them tanës, unë kam parë këtë ëndër. Kam parë nënën time, çfarë duhet të bëj? Tana ka qenë një moment që më tha, Berti, ti duhet ta kërkosh nënën. Nuk e kisha dëgjuar këtë fjalë, nuk kisha menduar një herë që kjo ishte nga Zoti edhe Zoti po më çonte drejt kësaj gjë. Aty ka qenë momenti kur unë kam parë nënën edhe atë që kam vërtetuar më vonë, ka qenë origjinal. Ishte e vështirë gjetja e nënës? Për mua ishte shumë e vështirë. Sepse e dija që po të filloja të kërkoja nënën do të isha në konflikt. Edhe konflikti i parë do të ishte me baban tim edhe me njerëzit e mi të tjerë të babait, të cilin do ta merrnin dhe do ta vlerësonin që kërkimi i nënës do të sillte si një gjë që unë nuk e doja më baban, ose unë nuk po vlerësoja gjithë vitet që babai ose investimin që babai kishte bërë tek mua. Edhe kjo ishte një konflikt shumë i hapur. Megjithatë ne me Tatjanën vendosëm ta bënim këtë gjë. Pa menduar që do lëndonim baban tim. Ne morëm një vendim, thash, që kush është ai që mund të pengoj mua për të njohur nënën. Unë dua ta njoh. Dua ta shikoj njerëzin nën kush është. Vështirësia nuk ishte vetëm se do të ndodhte diçka me familjen time, por kishte një vështirësi tjetër që na e hasëm më vonë, ishte a do të arrim do ta gjenim, ose a do të kishim dot burimet e duhura, ose njerëzit cilët do të na orientonin, nëse ishte gjallë ose ishte vdekur, ne nuk e dinim. Thjesht ne u nisëm vetëm me një dëshirë të shkojmë të takojmë nënën. Kishte shumë vështirësi. Thjesht u nisëm si një aventurë për të gjetur nënën. Jemi nisur vetëm me një imazh timin që ku mund të ndodhej, edhe afërsisht me disa përfytyrime të mia që ku kanë qenë rrugica. Edhe ne shkonim me tanën edhe i binim vërdallë rrugicave për të qenë sigurt nëse është këtu shtëpia apo jo. Filluam të kërkonim, edhe gjë e parë që ne menduam për të kërkuar ishte vendi ku nëna ime ose mama ime kishte punuar. E dinim që ai kishte qenë kamariere, edhe filluam të kërkonim lokalet që kanë qenë të vjetra në Korçë. Në momentin kur ne pyetëm, ata njerëz na njohën, por nuk na treguan të vërtetën. Ishte shumë afër shtëpisë. Duke sikur nuk ishte përkrahjen e askujt, përveç bashortes dhe Zotit.
Vetëm ne të dy, edhe me Perëndinë që na drejtonte, sepse nuk kishim ndihmën e njerëzve. Duke sikur ishim të vetëm, edhe sikur nuk do të fitonim asgjë. Por a fituat? Patjetër Zoti na drejtoi. Edhe në disa mundësi të tjera, ne vazhduam kërkimet e kërkimet ishin më ngulmuese. Kemi kaluar në për ato rrugica, kemi kaluar nga njerë edhe përpara portës së saj, por nuk e dinim që kjo ishte porta. Edhe dikush na ofroi një mundësi, na tha që Neta e ka shtëpi në filan vend. Ndodheshim shumë afër. Kanë qenë shumë emocione, jo vetëm që po arrija shumë afër të takoja nënën, por më shumë më shtyndë frika çfarë do të ndodhte. A do të arrija ta shikoja apo jo? Sepse e dija që ndoshta edhe nënës time nuk i lejoi të më takonte mua, unë përsëri mua nuk lejoj të takoja nënën. Edhe gjithmonë ka qenë kjo frika që dal të gjej një moment të përshtatshëm që të mos prish punë fare, vetëm thjesht ta shikoj nënën. Edhe kështu ndodhi, kështu ishte. Unë kam ndënë një cep të rrugës, kam ndënë shumë kohë vetëm, edhe prisja ndoshta do të dilte nëna ime nga porta. Kaloja via prap, kisha frikë mos më shikonin njerëzit. Edhe pastaj ka qenë një moment që marr gëzimin për trokitur në derë. Nuk e dija çfarë do të ndodhte, vetë se ecja me atë përfytërim që Zoti më kishte zbuluar. Mora guximin me çfarë do lloj çmimi, të shkoj të trokas në derë. Në momentin që trokas në derë, hapet porta dhe ishte i njëjti imazh që mua më kishte dalë në ëndër. Edhe vetëm thjesht i kam thënë nënës që unë jam Berti, edhe ajo pa një rreth e përqak kështu, edhe tha vetëm futu brenda. Me njerë mbylli portën e saj, edhe ka qenë një përjetim që ndoshta kur s'kam për të harruar. Ka qenë një përqafim i imi bashkë me nënën, së bashku. Vetëm thjesht jemi përqafuar, edhe kanë qenë disa minuta që ne qëndronim në krahët e njëri tjetrit. Ka qenë një lidhje, një mënyrë që unë kur se kisha ndruar ose se kisha parë që tisha në krahët e nënës, ose nëna të kishte në krah fëmijën e saj prej 30 vjetësh. As e imagjinuar as besuar. Asnjë gjë s'ishte e planifikuar çfarë do të ndodhte, vetëm thjesht në prezencë të Zotit po ndodhin shumë gjëra. Edhe në krahët e mi nënës time ka rënë fikët. Unë nuk dija çfarë t'i bëja, derisa e kam sjellur në vete atë. Pastaj kemi qenë të ulur të dymbër dhe të përqafuar. Ishte komplet në krahët e mia, unë isha ulur në prejën e saj. Dëgjoja vetëm fjalën bir, kur ke qenë shumë vite. Edhe ajo më tregoi plotësisht se si kishte qenë jeta e saj. Në kohën përpara se ajo të martohej, të lidhej një martesë tjetër, ai kishte pasur premtimin e personit i cili nuk do na ndalonte atë të na takonte. Por në momentin e martesës së saj, edhe ajo ishte ndaluar në mënyrë të rreptë që ajo të vazhdonte të na kërkonte ne si fëmijë, mua edhe vllajën tjetër. Megjithëse kishte pasur shumë përpjekje, ajo shpeshherë na dërgonte në një robë, na dërgonte në një pakull llokume nëpërmjet njerëzve të tjerë që të na jepnin, por asnjë nuk arriti kurrë në dorën time. Gjithmonë unë mendoja që nëna më kishte harruar, nëna më kishte braktisur. Në fakt, asnjëherë nuk ishte ndarë nga zemra e saj. As unë as vllai tjetër. A patët një marrëdhënie të vërtet më pas me maman? Ne kemi vazhduar të takohemi ilegalisht, gjithë jetën derisa nëna vdiq. Sepse ne ram në një marrëveshje së bashku për të mos prishur gjërat. Ajo që ndodhi është që pastaj unë me Tatjanën e vizitonim atë fshehurazi, shkonim ke shtëpia e tezës time, pa dijenin e burrit të saj dhe pa dijenin e djalit të saj. Gjë e parë që unë isha e kënaqur ishte që arrita të realizoja atë dëshirë ose atë ëndër që kisha për të njohur nënën time. Kjo ndodhi. Në shpirtin tim u plotësua një ndjenjë që më kishte munguar në vitet të tëra. Pastaj vazhdimësia që s'kisha menduar më përpara, patjetër do të vinte në bazë të kushteve. Ne ram dakord së bashku në disa kushte që do të vazhdojmë jetën siç jemi. A u mor vesh që kishe bërë një përpjekje dhe që e kishe gjetur nënën tënde? Shumë shpejt u mor vesh që unë kisha takuar nënën.
Se si u mor vesh, unë nuk e di, por babai im kishe kuptuar, kishe marrë vesh që unë kishe takuar nënën time. Solli turbullira në marrëdhënien me ta? Fillimisht po. Unë pash një zemërim të babait ndaj meje, edhe disa pyetje pse e bëre këtë gjë. Babai thash, nuk ka ndryshuar asnjë gjë në marrëdhënien tonë. Unë nuk kam humbur dashurinë ndaj teje, as respektin ndaj teje, por kam pasur një të drejtë si njeri që të kërkoj nënën time edhe e gjeta. Gradualisht kjo gjë kaloi. Gradualisht kaloi. Babai arriti të kuptonte edhe të pranonte këtë lloj gjë që kishte ndodhur. Edhe unë i thash babait, unë nuk ju gjykoj as ty as të në, se çfarë keni bërë, është çështja juaj. Unë nuk e bëra këtë gest që t'ju gjykoj juve, se jeni divorcuar. Unë e bëra këtë sepse ishte nëna ime. Besimi në Jezusin, a solli ndryshim në ty? Jo thjesht brenda teje, por edhe jashtë. A pati diçka që u reflektua tek të tjerët? Me pranimin e Krishtit, jeta ime dhe e të Anës ndryshoi plotësisht. Përkushtuam jetën tonë plotësisht ndaj Perëndisë, edhe ne morëm shumë sfida parasysh, edhe ja na shkaluam gjithë gjërat e botës dhe ne vendosëm plotësisht që atë ndjenjë që kishim përjetuar, atë lloj mënyre të ndryshimit të jetës sonë të re në Krishtin, të mund ta vinim në përkushtim të Perëndisë që edhe njerëz të tjerë të përfitonin nga të besuarit ke Zoti. Shërbesa jonë ishte ndaj njerëzve, që njerëzit mund të përjetonin dashurinë e Perëndisë, që njerëzit mund të ndryshonin në jetën e tyre, që njerëzit mund të shikonin dëmshurinë e Zotit edhe mënyrën se si Zoti t'i jep diçka që t'i kurse ka përjetuar. Edhe u përkushtuam plotësisht si familje dhe hapëm shtëpinë kur njerëzit vinin edhe dëgjonin e studionin së bashku Biblën. Dhe çfarë solli gjithë ky përkushtim? Edhe jo vetëm që filluam të shërbenim, por filluam edhe të mendonim se çfarë mund të bënim për qytetin tonë, për Lushnjën. Me shumë sfida vendosëm që unë të vazhdoja në shkollë biblike. Edhe në Lushnjë të kishte një vend ku njerëzit të adhuronin Perëndinë. Ne donim të adhuronim jo vetëm shtëpitime, por të adhuronim në publik. Unë po ndjeja një thirrje nga Zoti për të bërë diçka për Perëndinë në qytetin tim të Lushnjës. Që ishte hapja e kishës, ungjillizimi edhe njerëzit të shkonin dhe të lavdëronin Perëndinë. Morëm një sallë me qira, filluam të krijonin grupet e studimit së bashku. Filloi kisha e parë në qytetin tonë, ka qenë kisha e parë e Lushnjës. Një jetë e re. Një jetë e re. Për ne edhe për shumë njerëz të tjerë. Që në momentin që je vajosur, i ke përkushtuar jetën tënde shërbesës së Zotit si pastor, çfarë ke kuptuar në gjithë këto vite? Është një pyetje e vështirë, por dua të them që unë e bëj me kënaqësi. Të qenë pastor për mua do të thotë që ti ke sfiduar jetën, ti ke sfiduar këtë botë të pamëshirshme, në mënyrë që të japësh diçka që botës i mungon. Në mes shumë sfidave dhe problemeve të ndryshme. Unë kam marrë përsipër që të shërbej njerëzve në të gjitha problemet e tyre, jo vetëm në anën frymore, si paso për të dhënë fjalën e Perëndisë për të interpretuar shkrimet, por njëkohësisht edhe për të gjendur pranë, për të gjendur të varfër, për të gjendur të smurve, ose njerëzit pa shpresë. E shumica e njerëzve janë pa shpresë. Pa shpresë, sidomos në periudhën që ne kemi kaluar në Shqipëri në mes një tranzicioni, shpeshherë edhe sot e kësaj dite, sidomos këtë varfit është, a ka shpresë? A mund të ketë diçka që të ndryshojë jetën tonë? A ka rrugdalje? Ka rrugdalje. Edhe kjo është sfida, edhe kjo është fokusi ynë me fjalën e Perëndisë për t'i çuar njerëzit që e vetmja shpresë është besimi tek Zoti. Të qenit pastor është nganjëherë më larg familjes, pranë njerëzve të tjerë se sa pranë familjes tënde. Motivi jonë është që të përlëvdohet Perëndia me atë që ne bëjmë. Në gjithë këto vite si pastor, Berti nuk do mund të ishte aq pranë njerëzve dhe situatave, nëse nuk do të kishte në krah një bashorte të tillë si Tatjana. Pastori nuk është asnjëherë vetëm. Ai duket vetëm, pa ai nuk është vetëm. Me Tatjana ne kemi ndarë dhimbjen bashkë. Kemi qarë së bashku, kemi vuajtur së bashku për njerëzit, kemi inkurajuar njëri tjetrin se si të ecim. Tatjana ka qenë për mua dhe është një nga suportet më dha. Nuk është asnjëherë në fronte, është shumë e heshtur, është shumë e mbyllur, po është një këshilluese shumë e mirë. Nëse unë vija i lodhur dhe i shkurajuar, dhe unë gjej shumë inkurajim në shtëpi edhe një mbështetje shumë të mirë për shërbesën time. Përveç shërbesës si pastor,
Dosti ka qenë dhe në pozitën si president i vllazërisë ungjillore të Shqipërisë. Ai do na tregojë për atë kohë të shkurtër, por shumë intensive, që solli një eksperiencë të veçantë në jetën e tij. Kam shumë kujtime të mira në atë kohë, sepse në ato vite vllazëria ungjillore ka shërbyer shumë, sidomos kosovarëve. Pra unë kam qenë në vitet që Kosova ose emigrantët nga Kosova erdhën në Shqipëri kur filloi lufta në Kosovë, edhe unë në atë kohë isha presidenti i vllazërisë ungjillore. Për mua personalisht ka qenë një kohë që, siç e përdor unë zakonisht këtë shprehje, që kam qenë si refugjat dhe vetë, sepse rrallë flija në shtëpi. Ishte koha që jo vetëm që isha si presidente, na duhej që të bëja, të përfaqësoja vllazërinë ungjillore, shumë udhëtime jashtë. Vllazëria ungjillore ishte e re, bëhet fjalë në vitin 98-2000. Na zuri situata e luftës së Kosovës. Menduam çfarë do të bëj kisha ungjillore në këtë situatë. Ata kishin nevojë për ushqim, kishin nevojë për akomodim, kishin nevojë për veshmbathje, gjithçka, ishin në rrugë. Në atë kohë për mua ka qenë një periudhë shumë e ngarkuar. Më duhet të udhtoja në Tiranë, më duhet të shkoja në qytete të tjera, më duhet të organizonim gjërat e ndryshme, kamionët që po na vinin ndihmën, komunikimin me jashtë, qeveria na kërkonte ndihmë, bashkitë e ndryshme. E mbaj mend këtë periudhë kur filluam të organizonim gjërat dhe t'ju vinin në ndihmë kosovarëve. Njëkohësisht kisha dhe kishën. Bënim shumë gjëra, bënim nga mëngjesi deri në darkë, por kishim kënaqësi, sepse në fundit po i shërbenim një populli dhe e pam që kjo ishte dorë e Zotit aty. Populli i Kosovës pësoi atë lloj goditje, por ata ranë në kontakt me ungjillin. Ishte vetmja mënyrë që një numër aq i madh njerëzish nga Kosova dëgjuan për ungjillin. Ne bënim shërbesa të veçanta vetëm për kosovarët. Edhe shumë njerëz pranuan Zotin. Shumë njerëz ishin të hapur për Perëndinë dhe kalonim shumë kohë me ta. Pas asaj kohe me kosovarët filluan kishat e reja në Kosovë. Por njëkohësisht ishte një eksperiencë shumë e mirë për vllazërinë ungjillore, sepse ishte një sfidë e re. Askush as më përpara nuk ishte planifikuar një gjë të tillë edhe nuk ishin përballur me sfida, por pam një unitet, një zëmër të kishave ungjillore më pranë njerëzve. Dhe dha një kontribut shumë të madh. Vllazëria ungjillore ishte në front për ungjillin e Krishtit. Një ndër pasionet e tua është radio. A pati ndonjë kuptim më shumë se sa thjesht gjetja e një stacioni që solli dritën jetën tënde? E vlerësoj shumë radion, sepse ashtu si Zoti më kapi mua nëpërmjet valve të radios, vazhdon të kapi ose të peshkoj shumë njerëz të tjerë atje ku nuk arrin as ti as unë të shkoj. Unë e pëlqej radion edhe si profesion, po edhe si mënyrë që unë e kam përdorur dhe vazhdoj ta përdor për të ungjillizuar. Ishte radio i cili më vujt të mendoj që ka një Zot. Kur unë dëgjova radio në 90-ën afërsisht dhe vazhdova deri vonë ta dëgjoja. Shumë vite më vonë, edhe në Shqipëri erdhën kushtet që të ndodhte diçka nëpërmjet radios së krishterë. Edhe u krijua Transport Radio. Ishte një ëndër e imja që dikush më ftoi si një person që isha kthyer në besim nëpërmjet radios dhe të isha pjesë e radios. Edhe e kam pritur me shumë kënaqësi dhe kam vendosur me gjithë ngarkesën që kisha si pastor të jepja edhe shërbesën tim ose kontributin tim përsëri nëpërmjet radios dhe vendosa që isha pjesë e atij bordit. Edhe aq më shumë më mrekullova nga Zoti kur më thanë që ndoshta ti mund të transmetosh mesazhe nëpërmjet radios, edhe e pranova me kënaqësi. Edhe unë vazhdoj edhe sot e kësaj dite kam një kënaqësi shumë të madhe që shumë njerëz marrin telefon, dëgjojnë, bëjnë komente të ndryshme edhe më kanë përgëzuar përsëri atë që Zoti ka bërë, vazhdimsinë e punës në radio, e cila vazhdon të preki jetët e njerëzve. Vazhdon të preki shumë njerëz edhe për t'i kthyer tek Perëndia, dhe ne kemi edhe në Kish disa njerëz të kthyer nëpërmjet radios. Ndërsa po heshtja, kockat e mia treteshin midis rënkimeve që kisha tërë ditën. Fuqia ime i përngjante thatësirës së verës. Ti dëgjove o Zot dhe pata mëshirë për mua. U bëre ndihma ime. Ti e ke kthyer vajtimin tim në valle. Ma ke hequr grethoren dhe më ke mbushur me gëzim. Me qëllim që shpirti im të mund të këndoj lavdi pa pushim. O Zot, Perëndia im, unë do të kremtoj për jetë.